Mirë, në këtë pjesë të programit, si që bëra me dije përpara publicitetit, do të ndalemi tek zhvillimet që lidhen me Kosovën, e pa diskutim tek procesi i zgjedhjeve të jashtëzakonshme, që nga rezultatet e deri tanishme duket se do të bëjë që Kosova ta kapërcej krizën e gjatë politike dhe institucionale. Një mbështetje më e fortë ndaj Albin Kurtit të vetëvendosjes, i cili tashmë duket se do të mund ta krijojë qeverinë pa mbështetjen apo pa pasur nevojë të bëjë një aleancë me kampin opozitar. Do të shkojmë në këto momente në një lidhje direkte për të ndalur tek zhvillimet, për të komentuar në fakt edhe rezultatin, edhe rënjen në pikë, qoftë në përqindje, por reflektuar kjo edhe në mandate të dy partive kryesore të opozitës, PDK dhe LDK. Kam kënaqësinë të kem në lidhje direkte analistin, politologun Dritor Arifi, si dhe ish ambasadorin e Kosovës në Tiranë, Syl Ukshini. Zotrin, faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, faleminderit gjithashtu. Zoti Ukshini, si do ta vlerësonit ju rezultatin e zgjedhjeve të jashtëzakonshme në Kosovë? Ishte e pritshme kjo rritje me rreth 8% e vetëvendosjes? Po, logjika, domethënë edhe kështu studimore dhe praktika tregon që një parti kur është në rënje, është problem domethënë ta ndalë trendin e rënjes. Dhe çfarë bëri befasia ishte VV-ja mbrana pak muaj e rikuperoi humbjen që kishte në zgjedhjet e fundit. Dhe ne mo të flasim dhe gjejma, më falni, gjejma arsye shumëta, por unë mendoj që unë mendoj që Kurti në politikë nuk matet kush edhe sa ka drejt. Po si e paketon domethënë fushatën e tij. Unë mendoj që Kurti kishte narracion dhe do flina një gjë do ta dimi. Qëndrimi i Kurtit dhe bashkisë ndërkombëtare të dukej sikur Kurti ishte opozita e opozita ishte pushteti. Ky pozicioni i gjëja i moderuar i opozitës mua më ka dukur i pa kuptim, domethënë. Sepse bëm të thirrje, hajde ta formojmë asociacionin, ndërkohë që Serbia bënte obstruksion dhe Kurti pastaj kishte kollaj të godeste. Ja dhe asociacion për kërkon Vučići dhe për kërkon opozita. Domethënë opozita nuk kishte narrativ të vetë. Natyrisht që qeveria bëri gabime shumëta, por asnjë nuk e materializoi opozita. Unë mendoj që opozita e ka pas një çështje se ne duhet të flasim botë në mënyrë spirituale, e kemi këtu një shkrimtar që ban shpjegime këtu, Daud Demaku, bën domethënë me fol pozitiv, domethënë vetëm si yoga, opozita vetëm yoga nuk bënte, domethënë fleste pozitivisht. Për shembull Partia Demokratike ishte parullën bashkë, unë në zgjedhje henti me fitu, i leti bashkë. Domethënë, ndërkohë që Kurti ishte qartë, thonte, këto janë brezi vjetër i politikanëve dhe nuk duhet vinë, këta janë e keqja. Kishte narrativ. Pastaj punojnë me diasporën. Unë do ta shtroja pyetjen çfarë ka bërë Partia Demokratike me diasporën ose Lidhja Demokratike e Kosovës. Domethënë, gara është e pastër, fitoria është e pastër dhe sikur Kurti të bënte, domethënë projekte të realizonte, unë mendoj që do shkonte edhe më lart. E qartë. Dhe parë nga kjo perspektivë, unë mendoj që opozita duhet ta bëjë një bilans të qartë. Mirë tash të flasë me elektoratin, të bëjë një analizë jo vetëm sa për të thënë, por duhet ta testoj sakt ku ka gabu. Ta evidentoj probleme pse nuk po arrin të krijon besueshmëri te elektorati. Dhe pa e bërë këtë analizë nuk ecet përpara. Në anën tjetër, në radhët e opozitës gjithherë kemi vrejt disi një garë më të vendosur, më konsekuente, më luftarake, më dinamike për me luftu armikun brenda vetvetes. Domethënë, dhe unë mendoj që në këtë pikë të gjithë janë tregu të zellshëm dhe janë tregu të pa kompromis. Ndërkaq me qeverinë nuk ka qenë kështu. Domethënë ndaj qeverisë gjithë kanë thënë që duhet flasim gjuhë të butë, se nëse flasim gjuhë pak më agresive, vetëm rritet. Unë mendoj që strategjia e opozitës ka dështu.
Zoti Arifi, ne kemi diskutuar në fakt përgjatë 11 muajve, Kosova ka qenë në një krizë politike dhe institucionale që duket se tashmë do ta kapërcej këtë ngërç. Duket se ishte kryuar një perceptim edhe në radhët e analistëve që vetë vendosja do të kishte rënje në këto zgjedhje të jashtëzakonshme, në fakt ndodhi e kundërta, një mbështetje edhe më e fortë. Është kjo për shkak të dobësisë së opozitës, nuk arriti të shfrytëzojë siç duhet pikat e dobta të kësaj qeverisje, apo në fakt Albin Kurti erdhi me një projekt i cili tashmë duket se gjeti mbështetje. Pra, çfarë e solli këtë avantazh të Kurtit edhe rënje të opozitës në vlerësimin tuaj? E para është e vërtet që pritshmëritë kanë qenë që edhe nëse nuk ka rënje të numrave, të paktën status quo, pra do të themi rezultati i vitit i shkurtit të këtij viti. Por ajo që ka në teren, vetëvendosja ka kuptuar që ka pas ramje dhe ka punuar jashtëzakonisht shumë në teren. Ajo që ka fituar zgjedhjet është leadershipi i Kurtit. Pra zoti Kurti është një lider populist dhe ka një naracion dhe një propagandë shumë të fuqishme. Dhe këtë ka arritur më së miri ta zotroj dhe ta kuantifikoj në ato numrat të cilat janë aktualisht. Pra ato janë fakte të pamohueshme, numrat e vetëvendosjes, por edhe vërteta është që ka dhe dështime në qeverisje që janë të pamohueshme. Opozita nuk e ka kuptuar dy gjëra, që dështimet në qeverisje nuk kanë arritur që ti e godasin si duhet dhe sa duhet, dhe mungesë të leadershipit nuk ka pasur koherencë në teren dhe mbi gjitha nuk ka pasur lëvizje strukturore në nivel të komunave. Dhe gjitha këto nëse i kalkulojmë, atëherë rezultati është pak a shumë i pritshëm. Dhe kjo po tregon edhe një herë që qytetari i Kosovës i beson një lideri, pavarësisht sa thotë të vërtetën apo jo. Pra kërkoj një lider që mendojnë që ky ose ajo mund ta bëj punën. E për fatkeq të partitë të tjera nuk kanë pa lider që mund ta bëj punën. Dhe kjo e ka penalizuar partitë opozitare, pra në një mënyrë po dëshirojnë të bën angel para djallit. Kjo nuk funksionon me partitë populiste. Pra rasti i Shqipërisë është i njëjtë. Pra kemi një opozitë në Shqipëri që nuk po e kupton se si duhet të funksionojë, e njëjta gjë po ndodh edhe në Kosovë. Por duhet kuptuar që regjimet të tilla populiste qëndrojnë pak më gjatë se sa në demokraci